është shumë e vështirë të prodhohen lidera në një parti politike, sidomos në Shqipëri, sikundër ban të mbyllur patjetër. Sikundër edhe këto prodhimi liderave në 100 vite, 200 lidera është e pamundur. Në gjykimin tim, Partia Demokratike ka nevojë për një ekip, nuk ka nevojë për një lider. Sigurisht do të ketë një drejtues, por ai do duhet të jetë, ai apo ajo do duhet të jetë drejtuesi që, po themi, ndam përgjësit e një ekipit gjërë që plotësojnë njëri tjetrin.